shkruan Sadri Ramabaja. Në fjalorin politik të ditës në emisferën e politikës perëndimore, ka kohë që ka zënë vend nocioni i depërshkallëzimit, jo rall nga ekspert perëndimor kur zihet në gojë ky nocion, shoqërohet edhe me tokfjalshin shpëtimi i fytyrës, derisa lufta po vazhdo në Ukrainë, kërkesat e qeverisë ukrainase për mbështetje me armatim janë krejtësisht të ligjshme, por gjykoi një lagje studiuesish e diplomatësh liberal, këto kërkesa shkojnë shumë përtej asaj që ofrohet aktualisht nga SBA, NATO dhe BE. Megjithëse mbështetësit e Ukrainës kanë rritur gradualisht ndihmën e tyre ushtarake, krahas mbështetjeve të gjithanshme në lëmin ushtarak, kongul kjo lagje e diplomatësh, para së gjithash sanksionet duhet të shtrihen në të gjitha sferat dhe ta godasin rënd Rusin, të epohon jo pa rrahaqoks. Kjo lagje diplomatësh e studiuesish, pavarësisht faktit se edhe vetë e pohojnë se është jo reale të llogarisim në kolapsin e sistemit Putin në një afat të shkurtër si rezultati sanksioneve. Prandaj sipas tyre ka nevojë për presion të vazhdueshëm ndaj Moskës. Por pohojnë ata triumfalisht dhe e padroj, tek përballen me moralin e dyfisht. Putini duhet i jepet gjithashtu një mundësi për të shpëtuar fytyrën për t'i dhënë fund luftës së tij. Ky ka qenë stili i komunikimit dhe sjelljes së kësaj lagje diplomatësh edhe me presidentin serb Aleksandar Vučić, në mos me tonë shumë më të mirë kuptueshme për pozitën e tij. Dialogu që ndërmjetësohet nga BE-ja ka ardhur në këtë rrugë tashmë pa krye, pikërisht nga që ndërmjetësuesit ishin përzgjedhur sipas shijes së kësaj shkolle të diplomacisë së perëndimit, që kënaqej dekada me radhë për marrëveshjen historike Helsinki i parë dhe ruajtjen e status quo me Rusin. Shi për këtë, që nga 1 dhjetori 2019, kur Josep Borrell mori postin e përfaqësuesit të lartë të BE-s për punë të jashtme dhe politikë të sigurisë, dhe ato të nënkryetarit të Komisionit Evropian, presioni kishte marrë kajen e kundër dhe erdhi në momentin kritik, sa masat shtrënguese ndaj Kosovës u ndërmorën pikërisht në kohën kur ai do të duhej të rritej ndaj Beogradit, me që shihej i hapur se establishmenti aktual i Serbisë po punonte dhe po punon për hapjen e frontit të dytë të luftës në Europë. Ky veprimi i BE-s dëshmon për mungesën e strategjisë dalse nga rrethi vicioz që po ja imponon Vučić i perëndimit liberal sot. Prandaj kemi insistimin për depërshkallëzimin e situatës në periun e Kosovës si një akt i mjaftueshmërisë, respektivisht vetkënaqësisë, pa çka se është e qartë se kjo gjendje u krijua nga strategët ruso-serb të luftës hibride. Shi për këtë, depërshkallëzimi konsiderohet si akt i mjaftueshëm, si preventiv që nënkupton politika e qetësimit të gjendjes, pavarësisht se kjo sjellje flet qartë për dështimin e Brukselit. Si shpjegohet ndryshe arresa nga vetë Brukseli e marrëveshjes që u imponua si suksesi dyshes Borrell-Lajçak më 27 shkur 2023, por siç po shihet tashmë, këto manovrime nuk përbëjnë as edhe hyrjen në strategjinë dalse nga rrethi vicioz që ka imponuar Serbia gjatë gjithë procesit të dialogut. Përkundrazi, kjo sjellje, kjo sonambulosje diplomatike, i jep kohë Vučićit për manovrim të suksesshëm, duke insistuar pikërisht në krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, si hapër arendës i aktit të aneksimit të veriut, duke shndërruar atë si pjesën qendrore të strategjisë dalse dhe ruajtjes së fytyrës. Prandaj depërshkallëzimi është një politikë qetësimi, por kurseci nuk mund të konsiderohet si pjesë e një strategjie dalse, respektivisht si akti përmbylljes së procesit të normalizimit të marrëdhënieve shqiptaro-serbe, edhe nëse marrëveshja e Brukselit shkur 2023 ka hyrë në rrugën që shpihet drejt dështimit, nuk ka rrugë dalje pa kthim tek ajo ose tek një marrëveshje tjetër politike. E qartë, duhet të ndiqet një projekt politik që ka për objektiv aderimin e Kosovës me proces të përshpejtuar në NATO, por edhe të rajonit në BE. Në këtë proces, palët do duhet të obligoheshin për parandalim të eskalimit të gjendjes, ruajtjes së paqes dhe selitjes së demokracisë, një koncept i qartë për depërshkallëzimin i shoqëruar me ato politikë që potencua më lart, që garanton pacënueshmërinë dhe integritetin e Republikës së Kosovës, është hapi vetëm i real politikës që pritet e duhet ta bëjë diplomacia perëndimore. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.